Familja e veprimtarit Hakimi Eri ka reaguar ndaj zhvillimeve të fundit politike dhe paraqitjeve publike të ish-presidentes Vjosa Osmani në Kosovë. Në një shkrim publik, ata kritikojnë atë që e quajnë mungesë drejtimi dhe qëndrueshmërie politike, duke theksuar se deklaratat dhe paraqitja e saj e fundit përfshin një intervistë në media nuk kanë qenë në nivelin e duhur. Sipas tyre, ish-presidentja po ndryshon qëndrimet politike në varësi të interesave personale dhe nuk po jep përgjigje për një sër çështjesh, përfshirë takimin me Richard Grenell, reportet me Edi Ramën si dhe rolin e saj në zhvillimet të mëparshme politike në vend. Në vijim, shkrimi i tyre i plot: Të dashur miq, ish-presidentja duket se e ka nisur fushatën për pushtet, por ende nuk e ka të qartë targetin. Nuk dihet as koha, as ka apo shkon, as me kë do të bashkohet në këtë rrugtim politik. Me pak fjalë, shumë lëvizje, pak drejtim. Manovrat e saj nuk tregojnë ndonjë prirje të qartë për politikë, edhe pse në të kaluarën ka notuar në orbita të huaja për interesat të saj. Në pushtet ka ardhur me shumë fal të tjerëve se sa meritave të veta, dhe kjo është dëshmuar. Intervista e saj në T7 ishte për ta thënë butë pa pjekur, ose siç do ta thoshte Shakespeare, shumë zhurmë për asgjë. Në fakt, më shumë gjante si një provë gjenerale e dështuar se sa një paraqitje serioze politike. Me këtë logjik, rruga përpara nuk duket as pak e lehtë për ish-presidenten. Ndryshimi i qëndrimeve për interesa personale në politikë zakonisht sjell pasoja jo rezultate, por ndoshta kjo është një strategji e re që ne nuk e kuptojmë. Ajo ndryshon pikpamjet politike sipas situatës, është gati të udhtojë në çdo drejtim, mjafton që t'i leverdis. Parimet duket se i ka fleksible, madje shumë fleksible. Demagogjia, inati dhe lavdërimet e rreme janë bërë pjesë e përditshme e fjalorit të saj. Ky lloj artikulimi është populizëm pa kritere mas. Sipas asaj që po kuptojmë, kjo është më shumë rrugë drejt dështimit se sa drejt suksesit. Një politikan duhet të qëndrojë aty ku i shërben qytetarit dhe shtetit të vet, jo interesave të huaja, pavarësisht se kush janë miqt. Ndërkohë, gazetarët e nën tokës në Kosovë nuk ballafaqojnë më pyetjet që duhen bërë, sepse ato pyetje i lëndojnë edhe ata. Për shembull, pse u takua me Grenellin? Sa herë u takua me Grenellin? Pse u afrua me Edi Ramën, që shpesh shihet dhe njihet si vëllai i Vučićit, për të luftuar Republikën e Kosovës? Pse Baton Haxhiu i organizon takime diskrete në SBA? Pse mori pjesë në fushata kundër gjykatës speciale? Pse bën fushat kundër drejtësisë? Pse sulmonte Qeverin Kurti 2 sa ishte presidente, e të tjera, ka shumë pyetje, por nuk po kuptojmë pse nuk mund të marrim përgjigje tani për tani.